Mirë se u gje. Problemet kryesore kudo në Tiranë, në Shqipëri, nuk ka nevojë t'ua tregoj unë, se unë kam qenë në shtëpitë tuaja, kam qenë ato dyqanin, ato bizneset vogla, po dhe ke prodhuesit e mëdhej, dhe e dim fare mirë se çfarë po ndodh. Taksat janë rritë, çmimet janë rritë, kosto jetesës është bërë pa përballueshme, rinia po largohet për shkak të mungesës vendeve të punës, dhe gjithë kjo krizë ka ardhë si rezultat i dështimeve të këtyre 8 viteve. Për 8 vite me radhë, me gjithë se premtoj që edhe po të qoshte Enver Hoxha prej varri, nuk do i prekte shtëpitë shqiptarve, kjo qeveri dhe ky kryeministër kanë bërë krejtësisht kundërtën. Nga Unaza e Re tek Bulevardi i Ri, nga Shkoza në Uzinë, nga Velipoja në Ksamil, në mënyrën më brutale kanë shkatëruar djersën, sakrificën tuaj dhe të fëmijëve tuaj në emigracion. Pa asnjë konsiderat se po ju shkatrojnë të vetmen stre, qatin që keni mbi kokë, po ju hedhin në kosht plerave mundin e një jetë të tërë, pa ju dhënë asnjë zgjidhje. Kështu ka ndodhë me shumë familje që e kam pësuar edhe në këtë zonë, dhe unë duan rrathë partë ju siguroj se i qëndroj 100% ati zotimi që ka marrë para 5 vjetësh. Dhe do shkatrime unë i konsideroj të paligjshme, dhe se çdo familje që e ka pësuar për shkak të pashpirtësisë dhe korrupsionit të këtij kryeministri nike, do të marrë nga qeveria ime, nga qeveria ardhshme, që do të dalë nga vota juaj me 25 prill, dëm shpërblimin e plot si pas ligjit. Jo vetëm kaq, po ne kemi dhënë prova. Bulevardi i Ri është një vepër që ka nisur gjatë kohës tonë. Dhe ne atëherë i kërkuam nga qeveria e Partisë Demokratike dhe morëm dëm shpërblimin e plot për banesat, pa pritur përfundimin e procesit legalizimit. Sepse nuk mundet të ndërtosh një vepër publike duke shkatruar jetët private të qindra familjeve. Kjo nuk është qeverisje. Dikush që e bën këtë duhet ndëshkohet. Në fakt ndëshkohen qytetarët. Edhe sot po të shikoni për inatet dhe për aferat e Edi Ramës, shqiptarëve ju ka ardhur një faturë 110 milionë euro që duhet paguar Beketit. Para me cilat mund të ishin ndërtuar shkolla, spitale, mund të ishin hapur vende pune, mund ishin ndihmuar familjet, nevojë ekonomike, mund ishin rritur pensionet dhe pagat, mund ishin hapur fabrika, apo vende pune për rinin që mos largohet në emigracion. Se janë parat e shqiptarve, janë parat tue, janë parat e taksave tue. Në fakt, vetëm për dështimin e një njeriu, për mlefin e një njeriu, tani këto 110 milion euro, në vend që të shkonin të shqiptarët, duhen paguar si dëmë shpërblim. Ju siguroj që do bëj gjithë shka që këto para mos paguar nga taksat e shqiptarve. Por nga pasurit e atyre që këto 8 vjetë kanë zhvatur bugjetin e shtetit, kanë zhvatur pasurit e shqiptarve. Pushtetarët e korruptuar të partë, nga i pari, tek i fundit, edhe ortakët e tyre. Nga ana tjetër, problemi i madh i varfërisë që përjeton sot gjithë Shqipëria, këtu në zonën tuaj ka të mbivendos edhe problemin tjetër të pasigurisë për strehen. Banesat e privatizuara prej shumë kohësh, të cilat ju kërcënojnë ditën e natë që do ju aprishin e do ju lënë mes të katër rrugëve. Unë ju garantoj që asnjë familje e vetme në këtë zonë nuk do të vuaj më si që ka vuajtur këto 8 vite pa drejtësitë e Edi Ramës. Ju kujtoj dhe njerë shembullin atyre familjeve në Bulevard, ku ka dy shembuj. Shembulli parë, kur i morën parat,
edhe pse s'kishte përfunduar procesi i legalizimit, dhe arritën të sigurojnë një streh tjetër për familjen e tyre, që është mënyra dur se si politika e drejtë zgjidh një problem apo një ngërç. Dhe shembullin e dytë, kur i flakun mes rrugës dhe ju futi gazin lotë cjellës, fëmijëve 5 vjeç duke fletur në orën 6 të mëngjesit, dhe i la ata njerëz në mes të 4 rrugëve. Ky që bëri këtë, tani vjen dhe ju thot më jepni edhe 4 vjet tjera, pasi 8 vjet me radhë i ka shkaktuar këtij populli varfrimin më të madh, papunësinë më të madhe, stresin më të madh. Ndërsa unë vi dhe ju them, mos ja jepni votën më. Mos u gënjeni, i thoni boll, largohu, si që u dëgjoj ditë për ditë, kudo ku shkojnë në Shqipëri ju, fëmit tuaj, rinin, dhe votoni për Partinë Demokratike, ndryshimin, dhe unë ju siguroj që asnjë pikë djerëse dhe sakrifice juaj dhe fëmive tuaj në emigracion nuk do të shkatërrohet, nuk do të shkojë kot. Në ato raste, kur punët publike do të kërkojnë shpronësime, shpronësimi do të bëhet me vlerën e tregut dhe ju do të merrni parat për të siguruar një streh për familjen tuaj. Ndërkohë që do të punojmë fuqishëm, që kjo zonë e harruar, jemi këtu si me qenë një vend botës tretë, kjo zonë e harruar e kryeqytetit, të marrë vëmendjen e duhur në infrastrukturë, do të thotë tek ujësielësi, tek kanalizimet, tek shtrimi rrugëve, por edhe vëmendjen e duhur për zhvillim ekonomik. Ne e nisëm procesin e legalizimeve, por nuk e përfunduam. Dhe për këtë unë kam kërku falje publikisht që ditën e parë që jam bërë kryetari Partisë Demokratike. E kam kërku këtë falje 10 herë, këto 7 vjet e gjysmë. Këto 7 vjet e gjysmë e kam kërku këtë falje 10 herë. Sot është dita për t'ju thënë që me 25 prill atë ndjesë që ju kam kërku që së përfundon procesi i legalizimit, unë e konsideroj detyrë për ta çuar atë proces deri në fund, në mënyrë që të gjithë ju të përfitoni legalizimin që është vënë me të padrejtë dhe në shumë raste për cilin keni paguar në të bardhën e të zezë e s'keni marrë atë që meritoni. Ky është zotimi që kam para jush si kryeministër i arshëm. Pastaj shumë e rëndësishme është që të sigurojmë zhvillimin ekonomik, se ky është minimumi. Sigurojmë vend dhe pune, sigurojmë që ekonomia të marrë frymë lirisht e ju të keni mundësi të gëzoni frytet e rritjes ekonomike. Qoftë në Tiranë, qoftë kudo në Shqipëri, qoftë edhe në Lek Bibaj, ku ka një potencial të jashtëzakonshëm turistik, po mungon infrastruktura, mungon vëmendja, e të jesh i sigurt do ta kthejmë nga Lek Bibaj në Ksamil e nga Kepi Rodonit në Bilisht, ne do bëjmë të mundur që pasuritë e shqiptarëve të krijojnë mirëqenie për shqiptarët. Zoti Basha, Zoti Kryeministër, të urojmë mirë se ardhjen. Falenderoj nga zemra. Falenderojmë shumë që na kujtove dhe i dha shpresë gjithë ty në banorëve. Të falenderojmë shumë që na erdhe edhe në një ditë madhe që jemi në prag të festave. Dhe falenderimi tjetër është që na ke gjetë, e kemi pas edhe na ke sjell prapë Zotin Aldo, që na ka qëndruar gjithmonë në ditë vështira. Janë prish këto, se ne hymë në proces legalizimi këtu, pjesa tjetër nuk është fut fare. As legalizim, as privatizim. E njësë të te, fa i poplit që nuk ditën me votu, ishala kanë zanë mendëshi, kanë dalë nga proces i fare, pjesa gjysë ma tepër, erdi mu ban rruga, janë prish nërtimet aty. E din zoti deputet, se si janë zhvillu në gjarja ati. E keqja ma madhe të shi, e keqja ma madhe, ja ku kemi këtë burë, këtu, jashtë prish banesë. Të shi, ky që këtu, ka qenë pa letra. I kanë kërku i sasi lekshë, ky s'ka pas ku mi marë, s'mon i ka ban letra. Unë që jem aty afrë këti, i kanë ban letra. Të shi, ti ja prishin shpinë, i futën gjobë 5.000 euro. 5 milion lekë, për nërtim pa leje, i niku. Unë që i bana letra, që dhash lekë, edhe onë e vujta, po sa unë, se s'kam pa, po x-i, i bëna letrat, po e dina i që i ka bëna letrat, sa lek ka dhënë
për t'i pagu ato, edhe për t'i bën letrat. Tashi, a ju do më shpërbly? A ju do më shpërbly e tjetëri? Ti nërtim paleje, thot. Tashi paleje jemi gjithë shqiptarët. Enzori, Sali Berisha, ligjin që t'legalizohemi gjithë. Se po t'kish në prit, po t'kish në prit, to. Ne jemi me letrat e 8 vjetë dhe s'po venduar kush. Po mos kishe lanë te liberalizim, Sali Berisha, ne ishim gjithë në përpyja atje. Kishim vdek, kishim vdek atje. Tashi, ky, ky burr, jashtë prish nërtesa, ka shpenzu ky për të nxjerr drejtën në për gjykata, në për ashtu, i ka shpenzu edhe një 5 milion lek, edhe nuk dihet se kur do fitoj këtë drejtë, vetëm ardhin tuj, ashtë shpresa. Kemi një problem shumë të madhë tek elektriku edhe tek energjia, a kjo ujësilësi. Çfarë ka ndodhë me ne? Na bajnë mbi faturime. Këto mbi faturime, ne s'kemi fuqi për të pagu edhe ato që kemi, jo të bajnë mbi faturime. Mbi faturime të shi. Sot ka hynë sistem, je dytëru me pagu, sot, se ndryshë dhe të putet energjia. Duke hynë sistem të shi, je dytëru me hy bërgj me shku, me i pagu atje. E kësja ma madhe të shi, këmë bi faturim që bajnë ato, sot do të ashlymë sot gjatë mujve të pasardhës, që i bje për 6 muj, mi majtë e lek të qytetarëve të atje, edhe nuk tjep ka më të vënesë për atë që e ka bërë gabimin vetaj. Nërsa, për mbi faturimin që për në qofë si i paguim ne me vënesë, atje e kemi me ka më të vënesë. Pra ne na merë shtesat. Sot ne s'kemi asë njëri të punësumë. Kemi familje që i kanë nga 4 nga 5 punësumë. Ne asë një honë kam 3 që i kanë marru shkollën, asë i se kanë punësumë. Juroj sukses. Faleminderit nga zemra. Zoti kryeministër, ta prit zoti marë. Faleminderit, bashkëpunim. Se pari, mirë se ardhje zotëri Lulzim Bosha. Unë nuk do të bëjmë gjasë ma jemi intelektual, po ne jemi familjar halëgji, që kemi vetëm nevojt të dimë se shka do bëhat në shpia tona. Unë që ju prezentohem jam Azem Alijaj, nga Tropoja, vetëm thjesht du me nga të regu, të gjithë këtu në familjarve, nuk arën si jemi PD, PSL, SEI, që ka jemi. Ne jemi popull në rallë parë. Në rallë të dytë, këtë popull që do të amash më udhesh, i shala zotit të në zotit, se pa dirë zotit edhe Lulzim Bosha me djetësht, nuk mundë me e bon këtë punë, vetëm thjesht nga trego se qatë të bon me këtë popull, të pakten, atë kalip që kemi bo, unë, dhejmë të gjithë këta njërës, të amari me vetit të shumë, anë 5 kata, anë 8 kata, anë 10 kata, s'ka rëndësi, po qka kam investu diri sot, të amari dhe të agzoj, se është shumë krimi madhë me do më thonë, me investu e 20 jetë, 30 jetë, 10 jetë, 1 vit, një shpi dhe marrë me pri shpin, me t'jelë rrugë dhe me dhënë keme pagu 5 milion se kjo arë nga Tunia Likomani të kjo arë në Tiranë. Êshtë gjopë kjo. Tani, këtu nuk besoj që ti kjo arë me thonë, këtu nuk besoj që ti kjo arë me thonë, Azem Alija, unë e këtu i kome të gjithë vendën e punë, se nuk e du vendën e punë, unë du thjeshtë me gjithë strehimin që une me fjetë qumë mazda si së të pesë. A, jam i qartë apo jo? Që do të thotë? Me pak fjallë, thjesht du me ditë se që do bëhet me ne mas datë që si 25 prill. Uroj shumë suksesa zoti Lulzim Bosha, respekt gjithë jetën edhe i shala zotit që ka thonë zoti e baftë muti. Me 25 prill, ju keni ndorë me votën tuaj të mjep një mu mundësi që të karojnë nga fjallet në vepra të përmbyllë proces dhe legalizimit dhe tjeni e të ndjeheni pronarë të shpive tuaja. Dhe sa herë, dhe sa herë të mlidhemi, mos të flasim për këtë, po të flasim për çështje të tjera që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik, kanë të bëjnë me punësimin, kanë të bëjnë me të ardhmën e fëmijëve tuaj, siç e thatë, një pjesë e mirë e cilëve, faj sakrificës tuaj, kanë marruar arsimin e lartë. Unë kam synim, jo thjesht programit tim politik, po të jetës time që fëmijët e shqiptarëve të jetojnë e të punojnë e të gëzojnë këtu në Shqipëri pranë familjeve tyre në vend që të emigrojnë si askush tjetër nga Ballkani drejt Evropës. Ne u jerojmë mirë se ardhen kryeministit të ri zoti Lulzim Bosha. Që e kemi të padiskutueshme si me 25 prill kia merë. Sepse japën faktet, që e diram në kemi njofë për 8 vite, o e njofëtëm për 8 vite, o nuk e njofëm ma se ku shonë shtej. E diram në nisha thot, nisha bank, të nga kemi po gjithë. E diram nuk ka lën ligjë pa në ruat u i thka në favor të vetë.
E dinë ama, unë si jam shtio, edhe e dinë shumë mirë, ka dhe më ka pri shpinë, mes 4 shpjeve të legalizuame, vete e mje pa legalizuame. Arsia që e se pëse të vilëse për unë azarem protest dhe kemi netë një vitën protest për shpia tona. Edhe unë këm qënë njën nga ato si këm shkua për natë. Shkoshem për shpia të nime, përvesem për një shpinë, në mes 4 shpjeve të legalizuame, me vendim gjukacë, si mos t'i pritë e shpia dere kur të përfundojë gjigji. Se çdo njeri, kur ka të rotë një tokë, toka mos të mjellet dere sa të përfundojë gjigji. Këto erdhen edhe shkuen ka apeli, nuk më dha apeli, tha ja këmë dhënë në ashtuen ligji. Shkuen e monë ka gjukata e shkollës pare, dhe tha nja, ta një arzo, pas jeshtë tua ka gjukata e shkollës pare të apelit, gjukata e shkollës pare në korrik, e apelit ishte në 8 orë, një mujë parë se më prish shpia, nuk më për bazë absolutisht as ligjin, as gjukatën, as një zilekun, vetëm 8 mujë para shokve më më prishin shpinë, ku jem të upaku e shqirare, kënë shkukëm të në kamës, se së të gjitha në shpinë me shqira këtu. Unë shpresat e mija janë ke partia demokratike, i urej sukses e lutëzim bashkë, e i shala i hesmarë, se të fitua e ka, se njofëm shumë mirë së të kushon shte. Unë ju falenderoj nga zemra për shpia dhe prishura si ajo e jotja, dhe njëherë ju garantoj, që me efekt prapave plus, do merë një dëmë shpërblimin, për gjithë për ju them, në fakt ma thath ju, ajo që bëhat me 25 prill nuk është midis me e dhe ti, ajo është ka të bëj me jetët tuja, ka të bëj me shtëpi tuja, ka të bëj me punën tuaj, me fëmi tuaj, me këta voglush që keni. Vota me 25 prill është për veten tuaj. 8 vjetë e keni duru. 8 vjetë ju ka jupë në shpinë. Ska majtë asë një fjalë me cilat mori votat 2013-ën, asë një premtim nga to me cilat mori votën prapë 2017-ën. Vjen tani për herë 3 vërdalë, e kërkon votë për herë 3. Me nga për ujë. Unë e ndjejë ku do në Shqipëri është si vulkan. Është si vulkan që pozjen në tokë. Me 25 prill, merë një hak për padrecit me votë në kutit votimit. Dhe unë... Edhe unë një fjalë kam, do ju përgjigje me punë, do ju përgjigje duke i majtë gjitha nga shqime që ka marë para jush. Faleminderit, faleminderit nga zemër.